ka përfunduar kështu mbledhja e kryesisë para pak minutash. Ndojshëm edhe zotin Berisha në fjalën e tij. Lidhemi me kolegun Osman Stafa për të marrë më tepër informacione. Osman, përshëndes. Megi, përshëndetje. Ka përfunduar vetëm përpara pak minutash mbledhja e kryesisë e Partisë Demokratike. Pjesa e parë ka qenë publike dhe nga ku zoti Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, njoftoi se zgjedhjet e 9 nëntorit nuk do të bojkotohen dhe se me aleat deri tani është diskutuar në parim sa i takon formatit të kandidatit i cili do të përfaqësojë opozitën në zgjedhjet e pjesshme për Tiranën, por jo vetëm, por edhe për 5 bashki të tjera. Ndërkohë, pas mbledhjes së kryesisë me dyer të mbyllura, zoti Berisha doli përpara mediave duke lajmëruar se nuk do të jetë një kandidat i dal nga Partia Demokratike apo nga diskutimet me aleatët ai i cili do të përfaqësojë opozitën në zgjedhjet e 9 nëntorit, por do të jetë një kandidat i pavarur. Për këtë arsye, zoti Berisha deklaroi se i bën thirrje të gjithë atyre intelektualëve, personazheve në këto 6 bashki, të cilët mundet të vetë shpallin kandidaturën e tyre dhe më pas do të jetë Partia Demokratike së bashku me aleatët e saj, të cilët do të përzgjedhin se kë kandidat do të mbështesin për në zgjedhjet e pjesshme që do të mbahen në të 6 bashkitë e vendit. Pra, kandidati në listën e votuesit nuk do të ketë siglën e asnjë lloj partie politike, por do të regjistrohet si i pavarur. Dhe kjo të paktën është një lloj risie sa i takon viteve të fundit, ku zakonisht Partia Demokratike apo parti të tjera kanë pasur kandidatët e tyre, ndërkohë që në këto zgjedhje Sali Berisha me Partinë Demokratike kërkojnë që kandidatët e dalë nga opozita, ose të paktën ata të cilët pritet të kenë dhe kërkohet që të kenë mbështetje, të jenë të pëlqyer edhe nga publiku i gjerë, prandaj është zgjedhur kjo formë, kandidatët mund të shpallin kandidaturën e tyre e më pas do të jetë pra Partia Demokratike me aleatët e saj, të cilët do të përzgjedhin mes atyre kandidatëve se kë do të mbështesin ata për zgjedhjet e nëntorit. E qartë, Osman, të falenderoj për gjithë informacionet e deri tanishme. Faleminderit juve.